Që shë përmendë edhe jo, sistemi Kosovë i ka janë nda me kuvendim nga qeveria, prandaj ekzistojnë dy mundësitë të parit dhe dytit për të bërë qeveri. A nuk jonë bashka? Albini po hëtë s'ka lidhje, unë jam hem deputet, ham kryeministër. Jo, kjo është diçka tjetër, po konstituimi kuvendit, dhe me bërja kuvendit, me bërjen e qeverisë janë dy gjërat ndame, sepse nuk lidhen as procesit e votimit nuk janë të njëjta, as negocimet, as, do thot, këtu është një keq kuptim i madh. Hajde kjo, sqaro ma mua si Halil edhe publikut, edhe kushtrimit natyrisht. Domthon, qysh mund me ndodhë? Cili o mekanizmi që na qet neve në udhë, se jemi të luhatu në këtë situatë. I kom numër për qeveri, po si kom për kuvend gjatë e një. Qysh mund me ndodhë kjo? Qysh e ka mendu ky zotnia jova atje? Krejt thjesht. Për momentin, veç ta kujtojmë edhe një fakt që është shumë më rëndësi. Për moment, do të ka tash po bën 27-28 herë që refuzohet një mekanizëm, një gjë teknike me kalu në votim të fshet. Do të thot, ne ende nuk na është dhënë mundësia që të votohet me dy mënyrat, dy format e votimit që janë të lejuar ligjërisht në kuvend. Votimi i hapur është testu, s'ka kalu, votimi i fshet duhet me u leju, dhe nëse në votimin e fshet rezultati mbetet i njëjtë, atëherë ka teren për qasje të re. Por ne mendojmë që, edhe unë personalisht jam i bindur, se në votimin e fshet, deputetët që ka thënë në gjykatë kushtetuese në 2014. Ka ju vinë atë vota nëse janë çast pa guxim, shumë ata njerëz mos me guxu me votu dy të hapur. Jo, shikoni, sepse kur lideri... Ato janë vota, du me thonë kroku, ato unë i cilësoj vota, jo cilësoj. Nëse s'kanë guxim me dal hapur. Jo, se për president Kosovë të fshet. Madje për to thuat që mund të jenë edhe të kontrabanduara. Jo, nuk mund të themi se deputetët janë pa guximshëm sepse president votojnë fshet. Është e parapamet votohet fshet. Votimi fshet nuk është... Po këto është një qërtje tjetër, se publiku, që na po qesëm shpesh deputetin që ta shprej vullnetin. Na shpesh publikut për japëm qatë shumë informacione kundërthonëse, so që i po humbet në luj. Problemi po qëndon këtu se ish kryesia kuvendit të Republikës e ka caktu rendin e ditës me votim domthon të hapur. Prandaj kjo udhës nuk ka mujt me ndryshu ngom fal. Sepse kryesuesi i kuvendit sot nuk e ka këtë drejt me ndryshu rendin e ditës. Kjo është keq interpretim. Jo, është mirë interpretim. Jo, me shumë respekt. Rendi ditës, pikat e rendi e seancës kanë qenë bërja komisionit, verifikimi mandatit. Po jemi duke folë, Kraki, jemi duke folë, lutëm edhe pak, Kraki dhe me ato që jemi duke folë për teknikalitete. Problemi është një gjë. 37 seanca u bajtën, Kraki, 37 seanca u bajtën me këtë të sotmen, edhe sikur nuk e di në atë terminologjinë e këtyre mekanikëve të automjeteve, si thuhet, që jemi majo rrota po sillet njëjtin vend, nuk e di kështu në terminologji, si quhet vetëm e di që si proces. Po, si proces jemi aty. Tani është problemi Shlajf është. Të na po duhet fjola shlajf. Mund të jetë ai. Problemi është si mund të lëvizet përpara. Shembull, po flitet edhe po spekulohet, nuk e di tani s'ka ndonjë konfirmim, që gjykata kushtetuese mund të del me një përgjigje në raport me pyetjen që është bërë, dhe a presin që kjo ta hapë rrugën, edhe çfarë mund të prodhojë një situatë e tillë. Hipotetikisht po pyesem. Unë hipotetikisht e kam thënë disa herë, se në rrethonat edhe në kuadrin legal e kushtetues aktual, dhe në vijim me frymën e kushtetues për cilën kemi folë shpesh edhe këtu te ju. Gjykata nuk ka absolutisht sipas meje asnjë mundësi tjetër përveç ta thotë se votimi fshet është i mundshëm dhe në synim të zhbllokimit dhe të bërjes së institucioneve në vijim me frymën e kushtetues, e cila nuk ja lejon ligjvendësit të përdorë dispozita për bllokim, atëherë unë pres që vendimi apo gjykimi apo
nuk e di... Ta mundsoj kthimin në votim të shef. Vetëm pres që gjykata tjetë edhe më eksplicite, edhe për aspekte tjera. Edhe nëse hipotetikisht po vendoset, hajde po e zëm që po vendoset. Liderët e partive politike, shembull, këtyre të opozitës së derdhshme mund të thonë, "Okej, ne e marrim si aksion politik, nuk marrim pjesë fare në seancë." Atëherë çka bëhet? Deri tash ka qenë evidente, ka qenë fushës se këta, shikoni, kur humbsi bën çka? Bën kiksa politik dhe gjen forma ndryshme të sa me shty aktin final të konfirmimit humbje, sepse bërja kuvend dhe e qeverisë është fakt vullosja definitive e humbjes që këta kanë. Pretendimi juaj që të nxirren fajtor ata, atëherë thuhet që ja ku po vërtetohet. Këta veçan fajtor dhe nëse pas vendimit. Se domthon janë fajtor me qenë se janë kundërshtar politik. Jo, janë fajtor sepse kanë humbë dhe nuk janë fjalë për bllokimin e politike. Nuk janë pjesë, i vinë, shikojnë fushën ku duhet ndodh loja politike dhe nuk futen të. Janë vetë përjashtu nga loja. Janë publik, nuk janë lojtar. Janë publik, janë tribuna, janë fushë. Problemi është arbitri. As gjithë çështja eventualisht nëse mundson. Arbitri ande nuk I ka vetëm timi më shumë tamam të gjykata nëse partitë opozitare tashme vendosin që edhe pas vendimit të gjykatës kushtetuese të mbesin aty ku janë, me pozicione destruktive, jashtë normave, jashtë rregullave, atëherë për opinionin publik, për votuesit e Kosovës, bëhet edhe më e qartë se kush e ka seriozisht dhe kush ka vendosur me utall, edhe me vota që I kanë marrë. A zgjidh kjo? Hipotetikisht, a zgjidh kjo sipas teje? Problemi, se zgjidh problemi. Jo, gjykata kushtetuese në këtë çështje ka dhënë një verdikt 2014 dhe thotë lejohet domthon një kohë e arsyeshme. Koha arsyeshme tashmë edhe ka ku besoj pajtuet është e kalu. S'ka më